si që do tradita çdo tetor Top Channel feston nisjen e sezonit të ri televiziv. Një fest që lidhet me themeluesin e këtij televizioni, ditëlindjen e Dritan Hoxhës. Ka shumë arsye për të bërë një gëzuar, për një vit tepër të suksesshëm, por edhe sfidues si Lampas, edhe për shumë të tjerë që do të vinë. Që nga informacioni koherent dhe i besueshëm e deri tek programet përshihet dhe preferencat e gjithë secilit. Debate politike, investigim, argëtim dhe art. Top Channel është gjithmonë zgjedhja e parë për të gjithë shqiptarët. Aj shumë sa që dua të rënë edhe të jem avangard, aj shumë edhe dua ta ruaj traditën, sidomos të traditat e bukura që Top Channel ka dhe që na mbajnë kaq afër me njëri tjetrin siç është tetori. Dhe në këtë tetor për mua është akoma edhe më e rëndësishme për shkak se vim nga një vit shumë i suksesshëm televiziv dhe jo vetëm, kështu që e kisha të rëndësishme të tregoja që ne në Top Channel duam të shohim përpara, aq shumë sa që ndonjëherë e kemi të rëndësishëm të ruajmë atë që na ka bërë atë që jemi sot. Për CEO-n e televizionit Lori Hoxha, viti i parë i drejtimit ka prekur majat, por edhe ka kaluar shumë sfida, që sipas saj edhe skenaristët më të mirë të Top Channel nuk do t'i kishin parashikuar aq dramatikisht. Por dashuria për punën ka bërë që të tejkalohet çdo gjë në emër të shërbimit ndaj publikut dhe skrupulozitetit në punë. Ky vit ka qenë realisht një vit shumë sfidues për gjithë ne dhe ka qenë një aventurë e madhe dhe po ta shkruani me gjithë stafin ton kreativ nuk do kishte qenë dot kaq dramatik. Ajo që unë mund të them për Top Channel është që është një fjali që kalon shumë shpesh tek ne që mbetet për të parë, por them e vetëm gjë që mund të bëjmë është të rimlidhemi, të rigrup një herë në vit dhe për të thënë dhe për të premtuar njëri tjetrin që do bëjmë maksimumin tonë dhe për të parë se çfarë do thotë kjo për ne në vitin që vjen. Se kjo është gjeneza e tobit, realisht, domethënë të ndërtosh diçka që e do dhe një gjë që askush nuk e kupton përveç teje. Ajo që di të bëj mirë familja e madhe Top Media është të jetë e para, më e suksesshmja dhe të festoj këtë moment. Festat na kanë ndjekur që nga koha e themeluesit Dritan Hoxha, i cili do të festonte 55 vjetorin. Por krijesa e tij vazhdon dhe urimi për të vazhduar shumë vite e dekada të tjera i bën këto festa edhe më kuptim plota. Do doja të kisha gjithmonë me këtë sallën kaq plot dhe me këto festat që ne i bëjmë për vit për të rikujtuar pak traditën, duke parë gjithmonë përpara, për të kujtuar atë që ishte i matë në 55 vjetorin e tij. Ai mungon prej 15 vitesh tani më dhe unë më duhet ta përmend pak e më pak çdo vit për të dhënë siguri juve, sepse në fakt siguria e vetme që Top Channel ka është puna që bën çdo ditë për të përmirësuar veten, për të përmirësuar vendin dhe si rrjedhoi të përmirësoj gjithë jetën tonë, sepse në fakt trashëgimia e vërtetë e Top Channel dhe ajo që tani la pas Top Channel është ajo që qëndron edhe kur ti nuk je më. Dhe nëse un kam një dëshirë për këtë Top Channel është që të kem mundësi t'i lë diçka edhe kur un mos jem më. Uroj që Top Channel të ngelet më gjatë se sa jemi ne këtu. Faleminderit shumë, jam shumë mirënjohëse. Jeni më të mirët, jeni më guximtarët, keni treguar që dini të bëni ball fjalëve, dëmtimeve, plumbave, të qeshurave, fesave dhe dua t'ju kem gjithmonë afër pikërisht për të festuar dhe për t'ia dalë të jetojmë në këtë realitet që shpeshherë është më i bukur dhe shpeshherë është goxha sfidues.